Niveli papunësisë tek femrat në Shqipëri është më i lartë se sa tek meshkujt. Kjo ka rezultuar nga publikimi i Institutit të Statistikave, Femra dhe Meshkuj, që jep të dhëna statistikore për raportet gjinore në vendin ton, dhe që është raporti i dytë pas 14 vitesh. Në pikpamje të rreguzve ekonomik, të dhënat sugjerojnë se gratë janë të diskriminuara në jetën ekonomike shqiptare, duke u shfaqur më së shumti si të vetë punësuara në bujqësi, apo të punësuara në industri me paga të ulta. Nga pikpamja e rreguzve shoqëror, të dhënat japin një panoram negative që sugjeron se në punët e papaguara, gratë punojnë janë më të angazhuara se burrat, ndërsa më shumë se gjysma grave e konsiderojnë veten si jo aktive në tregun e punës. Ministri i Mirëqenies Sociale Rion Velia i vuri theksin të arsimimi femrave në shkollat profesionale si mundësi për punësimin e tyre. Sot jemi në situatë ku 10.1% të vajzave preferuan dhe u futën arsimin profesional në vitin 2013. Në fakt, vetëm në vitin e fundit, kur ne kemi marrë ndorzim, kemi pasur një rritje me 20% pjesëmarrjes totale të vajzave në arsimin profesional. Shifrat janë inkurajuese, po janë vite dritë larg ambicies tonë, kur vjen puna të ofrimit të njëjtit shans për një djalë edhe një vajzë. Një tjetër gjetje interesante e raportit Instat është rënja e ndjeshme e lindshmërisë në Shqipëri. Treguesi i numrit të fëmijëve në raport me gratë në moshë riprodhuese ka rënë nga 3 fëmijë për nën në 1.58 fëmijë.